Adem Grabovci ka dhënë dorëheqje nga posti i shefit të grupit parlamentar të PDK-s. Në arsyetimin e dorëheqjes, Grabovci ka thënë se këtë vendim e ka marrë si reagim moral pas rastit të publikimit të telekomunikimeve të tij. Në letrën e dorëheqjes ai ka shkruar: "Ditëve të fundit janë publikuar biseda në media të cilat kanë pasur për objekt emrin dhe autoritetin tim politik e njerëzor. Me siguri këto kanë krijuar një ambient jo të këndshëm për opinionin publik, institucionet e vendit, PDK-n, por edhe për mua dhe familjen time. Me qëllim të reagimit tim moral dhe politik ndaj një çështje të tillë dhe hapjes së mundësisë së trajtimit adekuat ligjor të këtij rasti, i cili ka prekur edhe privatësinë, por edhe autoritetin e subjektit politik dhe timin personal, ofroj dorëheqje nga kryetari i grupit parlamentar të PDK-s. Unë jam përpjekur vazhdimisht që angazhimi im të jetë çdo herë në kuadër të ligjeve dhe normave demokratike dhe për të mirën e vendit dhe qytetarëve tanë", ka shkruar ndër të tjera shefi i deritashëm i grupit parlamentar të PDK-s, Adem Grabovci.